Një 19 vjeçar nga fshati Luzni i Dibrës është dhunuar me levë në afërsi të shkollës së mesme bujësore në Peshkopi. Arsen Jova, rrethorëve të para të mëngjesit, është goditur me levë pas një konflikti verbal e përpasoi ka marrë plagë në kokë dhe trup. A një report ka mundur të sigurojë një kamerë amatore ku duket vendi ku ndodhi ngjarja. Siç shikohet në pamje, në vendin ku ndodhi sherri janë grumbulluar disa të rinj, të cilët dërgojnë të rinjën me makinë në spital, ku mësohet se ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Autori i dyshuar për këtë ngjarje është 23 vjeçari Neritan Baraktari, i cili është vetë dorëzuar në polici për të dhënë shpjegime për këtë ngjarje.